Apo takohemi përsëri, ashtu siç e cekëm krejt në fillim të emisionit, rritja për 20% e pensionistëve në kategori të ndryshme është bërë ditën e djeshme, siç ka njoftuar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Dhe pikërisht për këtë temë un pran kam edhe ekspertin e ekonomisë Adem Qorollin, i cili do ta tregoj më hollësisht se a është e mjaftueshme kjo lloj rritje. I nderuar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. Një mëngjes të mirë për shikuest. Interit. Tregona fillimisht a janë të mjaftueshme rritja për 20% e pensioneve të disa kategorive? Realisht, rritja e pensioneve apo skemave sociale gjithmonë është e mirëseardhur, qofshin ato një vjeçare, qofshin ato për 4 vjet, sepse kemi një vonesë të tepërt në rritjen e pensionës, sepse po flasim qysh nga viti 2020 ka pas një rritje simbolike e që është shtresa më e ulët apo më e ndjeshme e popullit tonë. Po flasim për një moshë të shtym, po flasim për persona me aftësi kufizuese, po flasim për familje kontributdhënëse në lirinë e vendit dhe po flasim për personat që i dhanë lirisë emën e ata janë dëshmortë që cilët dje pak a shumë ishin të kënaqur me atë se Republika e Kosovës ka një vëmendje për ta dhe sigurisht a janë të kënaqshme, ne i lidhim gjithmonë me kontacionin e zhvillimit apo në kontacionin e inflacionit. Kosova tashmë dihet që ka dy smundje në fushën e ekonomisë, ajo është e deficitit tregtar dhe është pjesës e inflacionit. Duke llogaritur katër shkallë të cilat institucionet e vendit kanë rrit, dy mund të them se janë të kënaqshme me kontacionin e të ardhënave që mund t'ja del për familje, kurse ato që mund t'i themi unë rritje të turpit, lirisht janë ato të pleshrisë dhe ato me aftësi të kufizuara, ku po flasim për një 20% apo po flasim nga 0,65 cent deri në pikën 1 euro edhe cent për ditë. Kur ne dim që kemi një rritje të inflacionit në produktet apo në shportën e konsumit me mbi 60 apo deri në 80%, kemi shtrejtimin e rrymës mbi 100%, kemi taksat e shtetit institucional në pjesën e tatimit në pronë 100% dhe pjesën e pajimeve të tjera ujit dhe higjienës që edhe ato kanë pas rritje. Kur ne flasim për rritje të kostove familjare mbi 100% dhe të ardhënat shtetërore të na vinë me 20%, atëherë këtu nuk kanë kontacion të barabartë dhe sigurisht edhe të moshuarit në moshën e shtyrë, sigurisht kjo mund të quhet vetëm lëmosh. Ose është një satirik e Ministrit Financave që din vetëm ai të bënë, po një jam i befasuar, jam shumë i kënaqur me punën që ka bo, sepse nuk kam prit asgjë prej ti, për falë pregaditjeve që i ka dhe rolin e ti për 4 vjeqar, mund themi që është më madhja e mundshme që ka bo, duke e pritur tash edhe pjesën e fundvitit që a i din tash rritëzon për shtesat me 50 apo 100 euro, sepse me të vërtet penzionerit i ka nda si strukture lëmoshës dhe është një tërp për vendin, sepse një shtetë që nuk respekton të moshuarit nuk din t'ja din vlerën edhe të rijut. Flasim pak edhe për buxhetin e Kosovës, a është i mjaftueshëm për rritje akoma më shumë se 20%? Politikat fiskale na bojnë që shteti të jetë i pasur dhe qytetarët të jetojnë më të varfër. Kjo është skema e këtij institucioni apo kësaj qeverie. Dhe a ka buxhet? Mund të themi buxhet ka, po për këto rilokime cilat pibojnë janë të gabushme, sepse këto të ardhëna shkojnë vetëm për import dhe asnjë investim kthimi nuk kanë. Domthonë këta nuk kanë politika makroekonomike që të investohet shembull produktet esenciale të hjekën nga TVSH-ja. Do të kishte ndikim më madh se kjo 20%, sepse çdo produkt do të ishte më lirë se 18%. Do të kemi shumë politika të favorshme që kanë kontacion. Edhe është diçka që është ndjeshme, është ajo çka po mendohet për gjithë shoqërinë, sepse ne po flasim për 450.000 ne që i kemi të punësum, që kanë skema sociale ofër 80.000, çka për pjesën tjetër.
Dhe më thonë, ne po rritim buxhet për skemë sociale me asë një arsye të këthimit, por nuk kemi ndo një buxhet të veçantë që stimulon punësimin, stimulon këthimin atyre mjetëve, apo bën multiplikimin ekonomik në të ardhura e që pasuruhet edhe qytetari, edhe pasuruhet institucionin. Përmandët inflacionin, e përmandjet rritjen e çmimeve, për juve si ekspert, sa do të ishte adekuate një pension i kategorive të ndryshme, po flasim edhe për të moshuarit, për të mbuluar gjitha këto shpenzimet, qofshin, domethënë, të ushqimit, energjisë elektrike e të tjera. Ne marrim si shembull vetëm rekomandat e vendeve të Ballkanit apo vendeve në zhvillim. Zakonisht pensionet apo shtesat sociale konsiderohen me pagën minimale. Asnjëherë nuk duhet të jenë më të larta, po edhe asnjëherë nuk duhet të jenë më të ulta. Kështu që ne marrim 110 apo 120 euro me 250, tash me 300 euro, ka një dallim të madhë, ndonja me tjetërën. Dhe kjo është ajo që unë them, a është shumë, a është pak, konsiderohet që i moshuar i ka nevoj shumë a shumë se kjo. Po është kaq kursimet e shtetit dhe kaq është fuqia, po jo ta kemi një rritje 20%, sepse me të vërtetë është ofenduese. Po të ishte një rritje 20% vjetore, do të themi që pak a shumë po jo afrohom edhe veneve të Ballkanit. Ne duhet ta dim që jemi veni vetëm në Ballkan me pensionet më të ulta. E dim që këtë mosh është... Kjo mosh është ataku shumë herë me institucionet, duke filluar nga viti 99, kur ata u lanën nga puna, me institucionet e vendit, ku ata privatizuan gjithë shka që kishin ata, dhe kishin një mosh 50-60, ku sishin as të punonin në sektorin privat dhe as në institucionet shtetërore, edhe kjo shtres e dëmtoj, kurse tash po i dëmtoj me diçka që mund të bëj më shumë. Mund të bëjmë edhe më mirë, mund t'ja lehtësojmë sa do pak me një ndihmë sociale që për mu si vlerë nuk do të ishte në vlerën 150 euro. Mund të flasim edhe për mërgjimtarë të cilët marrin dy pensione, se sa i dëmtojnë ata ose a kanë drejtë edhe ata të marrin pensionet e Kosovës, por edhe vendet e tyre ku jetojnë? Realisht ne po marrim kontributin e tyre, qyshën nga vitin 2000, ishin shtylla kryesore bagazhit financiar, bagazhit ushtarak dhe bagazhit të armatimeve nga vendi. Ne ishim ata që u zhvilluam, sepse remitancat prekin sa gjysma e buxhetit Republikës të Kosovës, tashmë pi afrohet gati sa një buxhet. Ata janë buxheti dytë i Republikës të Kosovës dhe sigurisht kontributin e tyre e kanë vetëm për punë atje, kurse investimet dhe gjitha të mirat po i lojnë këto. Dhe sigurisht Republika e Kosovës ka vetëm këtë mundësi që të paktën të mos i ndaj dhe të i respektoj ata maksimalisht. Dhe them që çdo kush që dyshon apo që e ka element dëmtimin e një pensioni për një shtetas të Republikës Kosovës që jeton në Gjermani dhe në Francë, do të jetë e gabueshme dhe mjerisht do të jetë një fjalë ofenduese për ta. Janë shtetarët e vendit, janë emira e vendit tonë dhe jemi krenar që i kemi dhe i urojmë mirëseardhje gjithmonë, ndonjëherë na gjejnë më keq, ndonjëherë na gjejnë më mirë, po mund të themi botën ekonomike është vendi i tyre. Janë persona të zhvillimit ekonomik. Flasim edhe njëherë për 20%, dhe me thonë rritjan, kush është më i dëmtuari në këtë aspekt? Nëse marim në kontacion të përgjithshëm, më të dëmtuarit janë pjesa e pensioneve të pleshërisë dhe pjesa me aftësit kufizuara, kurse nëse marim kontacion të përgjithshëm, çdo rritje ekonomike konsiderohet edhe rritje për skemën sociale. Ne e dimë çfarë rritje kemi, po dhe çdo rritje inflacionit duhet të ketë kontacion edhe në rritjen e produkteve, sepse zakonisht ato shkojnë paralel njëna me tjetrën. Po nëse flasim për rritjen e pjesës koeficientit dhe të ardhuna, atëherë kemi një botëkuptim tjetër, sepse askush s'është duke menduar për sektorin privat. Sepse sektori privat janë këto shtresa që pimarin këta. Sektori privat është në mbush si kryesori buxhetit. Çka janë duke bo për sektorin privat, sepse nëse kemi një kontacion apo dallim të pagave me sektorin shtetror dhe sektorin privat, sektori privat bëllë është ataku me mungesë të fuqisë punëtore,
me kontrollat të rreptat pjesës tatimore dhe strikte në marjen apo vjeljen e bugjetit, sepse bugjeti kur del që po e kthen rekordin pjesa e doganës, pjesa e tatimeve, kuptohet që është duke ngulfat biznesi, sepse një tatim ndryshe është paguhet në biznesin një muaj ndryshe për 12 muaj, dhe kjo është ajo që është duke dëmtu vendin, sektori privat është para një kolapsi të madh. Sektori privat është njëri prej sektorëve më të dëmtuar nga këto institucione dhe mund të them çdo rritje koeficientit, çdo rritje, çdo benefiti në Republikën e Kosovës duhet ta ketë një kontroll dhe një impakt në sektorin privat. E përmendët edhe sektorin privat edhe publik. Çfarë duhet të bëhet ndryshim diçka lidhur edhe me ligjin e punës në Kosovë? Ne dimë që afër 1.100.000 janë jashta tregut punës. Konsiderohet që afër 65% apo 70% janë nga gjinia femërore. Jemi në muajin rozë, kemi një president e femën, kemi një ministre të arsimit femër, kemi një ministre drejtësisë femër, kemi ministren e zhvillimit dhe pjesës infrastrukturës, pjesën e dy ministrive femra, dhe ligjin e punës e kanë, janë njerësh të dëmtueshme për gjininë femërore. Ne inkuadruara dhe femrat, vajzat në këtë rast dhe gratë në punë. Ta marr një shembull se çka ofron ky ligj i punës. Nëse një femër është e smur nga kanceri dhe është në orar të punës apo ka kontratë pune, ka të drejtë të shfrytëzojë 20 ditë punë pa pagesë. Pastaj i ka edhe 10 ditë. Dhe pastaj duhet shkoj ta kryjnë kimioterapi në mëngjes dhe t'i kthehet mësimdhënies në mesditë. Kjo është çka është duke ndodhur në shkolla. Kjo është çka është duke ndodhur në institucione. Mjerisht kemi institucione ku femrat janë duke u dheshur të përgjumur ta. Sepse ligji jo nuk e parashë pensionin e parakoshëm me vendim mjekësor. Kjo është ligji që duhet ta kërkojnë, se sot e dim 70%, mos them në konsulta me pjesën e mjekësore, afër 70% të smuarve me kancer janë nga gjinia femërore. Çka po ju afrojmë atyre? Çka po i bëjmë diçka që të futën në treg? Edhe ato të krijojnë pjesën e një diçkaje që i takon edhe me ligj. Nuk janë duke bërë asgjë. Muji në rozë, po, para kalem, po, drejtonë të mamografia. Nuk është ajo. Është ligji që cilën e favorizon. Ndrysho ligjin e punës, bëje një strukturim të ligjit punës. Kjo është ajo që është duke dëmtu, jashtëzakonisht, po tashmë kur flasim për kontacionin mes gjinis, nuk duhet hy, po është shumë pak që është u bon nga presidentja për këtë pjesë dhe shumë pak nga ministret që është u bon këtë pjesë. Zakonisht, unë them një popull që nuk respekton atë që lindi, është në mjetët pasë. Ju si ekspert i ekonomisë, mund të na thoni cila është strategjia më e mirë që të inkuadrohen vajzat dhe gratë në punë ose të kenë të drejta të barabarta? Ne marrim gjithmonë shembuj nga vendet në zhvillim. Çdo nën në vendet perëndimore që lind një fëmijë i jepën 3 vite përvojë pune. Një ndihmë sadopak kontributdhënëse. Një nën që punon në institucion apo në sektorin privat, në pushimin e leonisë, institucioni shtetëror ja pagun komplet pjesën e leonisë për një vit dhe vitin tjetër 5 ditë të shumës, që konsiderohet që është e kënaqshme edhe për sektorin privat, sepse po t'i paguan të pjesën e leonisë shteti, çdo person privat që ka bizneset e veta do t'a kërkon të një femër, sepse e dim që femërat janë më të kujdeshme, janë më të ndërgjeshme dhe e marin obligime shumë a shumë. Unë kam udhëheq kompanit të ndryshme dhe jam shumë i kënaqur me sigurinë dhe profesionalizmin që e kanë dhe jam shumë i kënaqur me respektin që kanë ndaj palës apo ndaj konsumatorit nëse flasim për sektorin privat. Kështu që janë disa variabla shumë të vogla institucionale që mund të bëjnë që femna të jetë lidere në tregun e punës. Inderuar, faleminderit pikë së pari për kohën që ndahet me ne, po ashtu edhe për informatat që ndahet me shikuesit tanë. Ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën, lutemi që këto ditë pritje të jenë më të shpesha. Faleminderit, uroja gjithashtu. Ardiona, ka që kisha saj përket kësaj lidhjes direkte, linjën për e kaloj të kjo në studio nëse nuk keni ndonjë pytje. Jo, Dona, përveç se të falenderojmë edhe ty dhe mësafirin për krejt të informacionet që na i kanë.